Natnemir Zoti Nikolaç! Natnemir Zoti Nikolaç! Σταθούλα! Σταθούλα! Ουρδρό, Ζωτρή! Βάιτα, λέω αρχιεύτε! Σι ουρδρό, βάιτα! Ουθέ παράτιον! Ω, ουθά! Σπαρό θέτω μέσα! Ατός καν θάτει ο Ζωτή Νικολάτς! Ουθέ και ποτά δυο εράτιον, δεν είναι αρχαϊ φόρτ! Δεν είμαι ροϊ πολύ συν! Γεν βέτε, Νικολάτς! Λουκουσία πιο πουρανή! Λουκδουρού, Ιδωτ μου! Όσε το ζενιχ πει μαϊ μάλιτ, όσε το μισό εντισά τα ρεσπεκτόν και τσίνε θέτρετ. Α, είστε βέτ Ζωτή Κατσοκλού? Ιω είστε Ζόνια Κατσοκλεβίτσα. Πω μου θάσα ιω κλκόν το φάλου, Ζωτή Νικολάτ. Δω μου θουάς φιάλ προ φιάλ της φάρτα θάιω. Πω, μου θα τη θέμ Ζωτρίς δω μεθεν Ιούβε, σε ιω είστε Ζόνι μου σούμε ουλούρι ματούαια. Κάντο τρέιτ Μπότα, απιο τίν τον χέρι λερ χάτ με μπρτίτιετε τούα. Δω μου θα μου λέμ γόινε, ουρανέ. Ε πως τι πως Νικολάτ παλάτι ή κάκτο. Δω μου θα σε πότε γρήγον πακ ζωρίν, τάσι πρωτού την γρήγον, ράπε, στο. Μπόκορα, ρανή, μπόκορα, μπόκορα. Po arregulojum këtëre, qepin! Vash mos u lëri! Po do lëri që keme atë punë, mëse kotë si paguaj këtu 100,000! Po jepi! Dhe për deri sa më dëgjojnë që këtu, zoti ka soklu, dhe të më dëgjojnë! Ja regulojum, qepi! Isha nga Periklihut? Isha! Po. Duke ardhur do t'jetë Periklihu. Po. Edhe vez bleva. Unazën e gjeta? Unazën? Po. Po nuk ishte unazën, zoti Nikolaç. Të thashe në banja kisha lënë muaj? Në dore keni, zoti Nikolaç. Ajo ishte. Çfarë? Keti djem bas drekë brifte me vetur. A e pe mirë, mor njeri. Pa tash i merë gje pash? Ajo ishte. Ja, pe fityrën. Jo, fityrën nuk ja pash. Sepse e kishte kthyer në ana tjetër ajo. E po atëherë çfarë dreqin pe? Fustanin i jeshil. Nuk ishte veshë fustanin i jeshil. E fustanin i jeshil, po të dhëmë... Dje kishte veshë fustanin e kuq. Jeshil! Të kuq. Po jeshil! Të kuq. Jeshil! E po nuk ka fustan jeshil, qupa. Nuk ka. Kishte një por e ngjeu dhe e bëri të zi. Çfarë do të thuash ti? Unë kësaj rave do t'i shkoj gjërave deri në fund. Ti shkosh Nikolaçi gjërave deri në fund. Po erdhe ti. Si më thonë erdhe zoti Nikolaç? Të kujtohet kur ishte dia mazdrake në zyrë? Unë rrethorë shtrejsha. E me mbes kur mbriti? Rrethorë shkatër zoti. Ndë një deri në dark? Jo, jo, iku, iku. Sa ishte ora ku... Kur... Kur iku? Po, katër... Katër i gjysëm. Katër i gjysëm. Regle, të kujtohet qëfar kishte veshur i mendes dje pas dreke në zyrë? Kishte veshur një... A, fustan. Nuk ishte veshur në një... Gjamadan. Po di dhe unë ziu që kishte veshur ajo? Këta të pyota më të? Jo, ju më pyota këtë nëse zonjusha këti kishte veshur gjamadam. Që njërë kishte fustani që kishte veshur i me mbes tje pas dreke në zyrë? Që njërë? Ishte gjë fustan, jeshi? Surdur! Dhe jo, Pirikle, ka gjë për të pyos ka një rëndësi shumë të ma. A? I me mbes dje pas dreke ishte veshur me fustan jeshil. Jeshil? Nuk ishte i kuq. Kush? Kush tha jeshil? Qfar? I kuq ishte. I kuq? I kuq? I kuq? I kuq? Zoti Nikolaç. Të këta dhe unë njërës të këtë pjës. More fustani ishte i kuq? Apo jeshil? E, më duket se... Qfar? E, kam për shtypje, në me thënë. Jo, Birik Likdo, po të lejmëroj për erë të fundit. Në qofë se do të gjoj nga goja jo të fjallë të tira si ka mundësi ndoshta, mundet e të tira përgjigje idioteske me cila ti mundohesh të i përgjigjesh pyrtive të mija, unë do të të boj nga përgjigje. Jo, zotë Nikolaj, jo, që lutem. Goqa burë. Pa ka jeve shtirë shkjo? Mendo, mendo pak.
Po ta mundoj shumë të rurin, zoti Nikolaj, që... Pse, ke frikë se mos e stërmundosh kështu? Po, esenca, si të themë, substanca, do me thamë. Shkjo esenca, substanca. Ke filluar të ledzosh prapte? Po, unë ledzoj vazhdimisht. Qëke ledzuar, po të fumite? Rrethë substanca së hirtë. Dhe? Dhe nuk e di. Ka marrë një laktar të mërshme, zoti Nikolaj. Koka jiriut, ka brënda lëndë, më kupton? Substanca hirtë, do me thënë, më kupton? Do me thënë, sa më shumë ndonë, aqë më te pra jo konsumohet. Edhe, ti ke frikë se mos e arxon substancën për njerësh? Po! Pra ne u ka të ndi se mërës ja i vishë që shikon dherë në stavës? Ke frikë se mos arxon substancën tënë të hirtë, kështë? E po, me ndo këtej, me ndo andej, ja diqka për pije, diqka për ushqimin, diqka për të jetuar, po i ku substancën, zoti Nikolajqi. Edhe? Dhe, kur të vijë puna për të menduar për në një gjë me shumë vlerë, trek, nges, dhe koka të mbetet bosh si kungulli. Më kungull se që këta ne? Po di dhe mu si e kam këti qera ta kokë, më zotin e kërët. Qo? Mërët e sot, më plasë! Po të kisha pushuar prej kohësh nga puna, po shtë i bëja saj grua stante. Të më roj edhe jo grua jatime. Për gjithu se ndryshe të flakë! Po shtu të themu, më zotin e kërët. Tani unë e pash njërë zonjushën këti të ullur pranë makinës e shkrimit që shtipte tak, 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 fustani i kuqë. Kuqë? Pas këtaj, e sjedh prapë në mëndje kuriku dhe më fa mua, zoti Nikolaj, miru pafshim flori. Flori? Flori, fustani jeshil. Ndroj njërë. Misterioze, zoti Nikolaj. Po ta ma misterioze, mërë. Sepse unë themi jeshile, i me shoqe thot e kuqe, unë të thidha ty dhe shkela mi lëkur banane e je. Ik, Perikli, ik! Me lej, zoti Nikolaj, me jep një dhe një afat për deshet. Qëfar afat? Po unë do të vras dhe një qikët të trurin tim. Ik, Perikli, ik, mos më ndisë prap zizat dhe të gjohtu. Mos lexo më libra. Sepse sa më shumë të lexosh, aq më shumë gomar do bësh. Po ky ishte pasioni im, zot. Po jemi marrë drejt me gjithë pasionin tënd. Ik. Urani. Urani. Erda Nikolaj, erda. Urdro. Kush këti sot? Këti sot ka dal Nikolaj. Ka dal pra? E po, e djelesh do të këtë shkuar nga në një shoqe. Po si, po si, këna një shoqe me mustaqe. Aman, mor Nikolaj, jam kurioze të di se cili djal të ka kapur që hajsh dhe me leckat e tua. E po punon vajza lodhet. Punon vajza lodhet, e? Bur, bur. Vetëm shkurse, krëhër, pasqyr, ha ha ha, hu hu hu, me gjdo njeri që hynë brënda në zyrë. E po nuk punon në ndo një zyrë varime, shte. Po pavarësish, po zyrë dinjitoze? A, dinjitoze, po si. Industria e këpucve dhe pantoflave populore. Thua ti se punon në ndo një ministri. Se po zvon pak buzën në gase, u bje dinjiteti këpucve. Jo, këtë përsej për këtë këpucve, pare punës gënjen një. A, se në këmbi kam i shikoj. Dhe dyta, unë mund t'jem gabuar herë të tjera. Por kësera dhe bashketin me syte mi, brënda në veturë. Nikolaj! Bëjbe! Lere be. Bëjbe të them. Me 99.7%. 99? Po në fund të fundit, shtë ke që ka sebe brënda në makine dhe ti? Shtë ke që ka? Të me thonë ti urani, së përnë përshtype një gjoj t'ilo. Bravo, bravo urani. Mërë, shvalë qëture ka përfshirë shtëpin time, mërë. Po që është korupcion? Mor njeri që kem betur në brata kohë dhe nuk ta pret mëndja për asgjë. Po si me ndonë ti se do të martohet qupa? Mos ka baban të pasur? Apo mos kush e di se qfar? Apo mos me ndonë ti se do t'i zbres buri nga qieli? Nuk e di unë që duhet bëjnë vajzat. Unë s'jam vajzë. E po atëhere? Ti kishe prik kur unë martove? Jo. Por sot nuk gjënden më lolo të dashuris si ti dashur bashkëshort. Ndjo, urani, mati lafet? Po, zxuan burat i dashur. Të gjitha mire bukur. Ama sa po më fletë për martes, të gjithë shumë i portofoli, Nikolaj. Po, aman, që duhet të bëj një vajtë që nuk ka një djetë që në gjemë, mor Nikolaj. Po, shdo të këshëlloj e ti, moj aman.
Ty gjom, Nikolaq, po ja, do t'i busqesh njarit, do t'i busqesh tjetrit, po t'u dali këtu, po t'u dali aty, deri sa t'u dali ndo njëri edhe trak. Shumë e bukur, Njari, është e bukur. Vetëm se, në të labirin, thurani, kam mundësi që të jush vajz për të kërkuar fatin, edhe të dalësh prej andej, jo prap vajz. Po që mund të pres njeri unë nga ty? Varet nga mendja dhe nga kultura që ka secili. Do jetë shumë e bukur, Urani, të flasësh ti për kulturë. Dhe kushti, ti që 10 dje më thoshje që kryeqyteti i Australisë është Argentina. Argentina! Edhe kush flet pa le, flet gjeniu i dijes, flet gjeniu i kulturës. Po i harrove, mor Nikolaq, letrat e dashurisë? Kur ma shkruaje fjalën parajs me dy r, pa raj s. Deri sa rritet ma neveritësh edhe vetë parajsën me gabimet e tua drejt shkrimore. Urani! Prap me rë! Uani! Ah! Uani! Uani! Nikolaq! Uani! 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 Do të vesh! Ma më shaljat! Në përgërori! Do t'i pjesit! Uqmande! Do t'i të madhëri me mua sotë rikasë vlej! Me t'i tua lërës për vizit, Nikolaq! Uaj u! Të pesin! Do një të batë një me mua! Ua! Ua e kulloj unë qifin juve! Ua e kulloj unë! Ta shikoni! Nikolaq! I qmenduni! I lajthituri! Të një atje të apeta! Avash, avash! Që të zuri ty! Që më zuri dhe të duhe! Po jam e lumtur, moj teto! Shumë e lumtur! Jashtë zakonisht e lumtur! Kurse unë nuk jam fare! Se? Dhe gjok tuk e ti! Para se të më thuash atë arsyen entusiasmi të tënde përse e ka që e lumtur, u luktu se duhet të them një dy lafe! Moj teto! Që më prishe, që du morën që kisha? Po mirë, nuk më thua që ka ndodhur sot këtu në shpinë tonë? Nuk më thua ti njëherë me këdo le dje? Me kostën? Për dje, moj të pjës. Po me kostën, moj të tito, me kostën. Bravo, Keti! Të ka parë gjagja yte dhe është bërë bish. Ua? Po si më pa? Kumë pa? Apo merresh do të vesh me të? Ashtu i luaj të si qësht e ndihmon edhe vetë djalli. Po si nuk të tha gjë mua? Po nuk është krejt i sigurt. Ndryshe do të kishim avaze. Ama sa po i Keti në mëngjes, aq shpërtheu. Aaaa, idioti! A, nuk është as pak idiot. Si që shikon kishtë të trejt. Po nuk them për gjaqajnë, moj të ito jo. Po them për atë Petron. Për kë Petron? I thash, uli perdet. Jo, zonjush Keti, se më zjetë fryma mua më tha. Keti, a e kupton që nuk i kemi mirë punët, ka që po të them unë. Moj të ito, sa gjynath. Edhe unë isha aj që lumë të rësot. Isha aj që gëzuar. Po ku e gjeti ditën sot? Po pse? Pse? Sepse sot do vi të më kërkoj dorë. Po kush moj do të vi të të kërkoj atë dorën tënde? Petrua? Po që Petru moj të ito? Kosta. Me Kostën ishe dje? Po që Kostë moj të ito? Me atë Petron. Po dale moj dale se me bërë qorbë. Dje mbas dite ishe më the me Petron. Si urdron? Po ty sot do vi të të kërkoj Kosta. Po! Një dreqe mervesh. Po pse moj të ito pse? Sepse i ke ngatrua shumë keq punët. Vërst me Petron, vërst me Kostën. Nuk e di se si do t'ja bëjmë. E pra, si do t'ja bëjmë? Po jam e sigur të moj me 99.7% se sa po të hapgojnë Kosta dhe ti thot gjaj të një fjallë për ty, a e se ka për gjithja zbraz të tëra. Ti i kërkon dorën do t'i thot, kurse ajo ta dredh me tjetrin. E bënaj. Po e bën që që kete. E bënaj, moj të ito. Po, si do bëjmë, si do t'i themi? E gjeta, Keti! Do t'i punoj një loj që do t'i vi mëndja vërdal! Po e kam fëmën, moj teto! Ti e shkëllqyër, ti e kinje, je vose! Mirdita! Mirë se erdët, zoti Kosta! Mirë se erdët, zoti Kosta! Si jeni zë një shketi? Presi! Zoti Nikolaj, që nuk ndodhet këtu? Vjen nga qastin qast! Urdroni zini vënd! Urdroni, zoti Kosta! Po që kemi, zonja Urani? Shtë kemi, ja.
Po ju rani, ranë do pak nervat e mbrëmshme Nikolaqit? Ishte me nerva Nikolaqi? Me nerva? Ja. Nikolaqi ishte bërbish. Pra, ish pull? Po si, u lurinde kur doli nga fabrika, që një zot e mervesh. Ama në fund u zbut. Po si, u zbut goxha dhe si në formë dëshpërimi, oftoj t'ju bëja këtë vizit. A, do me thënë fal nervave gjagjaj, do t'kemi knajsin t'ju kemi mes nërsh sonte, zoti Kosta, ha? Knajsia është timja, zonjë shketi. Unë sot kam për t'i thënë diçka ati dhe shpresoj që ai të knaqet kaj shumë, sa ti ikim përfundimisht të të rajnatet. Zoti Kosta, ju lutem, zoti Kosta. A ka mundësi që ta marvesh edhe unë se që shajo që do t'i thoni? Ha? S'mund t'ja u them. A? Unë e ruaj si një syrë... Priz! Priz për Nikolaj. Ua! Mishi në zjarë! Po! Mirë mëgjes, Nikolaj. Mirë mëgjes, Kosta. Që kemi? Vajta sëllë policinë. Policë? Pse? Ja, për takë të lartë. Pse shtë bëjmë takë të lartë? Radio! Dang! Nuk duroj do të mo. Në shpinë vjetër tjetër gjatje, pjanë moja, ding! Ngërem që andaj zë një shpinë lagje në kodër, tjetër gjatje. Po mirë, po atje që nëllë. Pjanët! Vinde që thua, more Kosta, thumbë, dhe në mes të natës, kërkonde të zgjithë të gjitha problemet familjare. Por te, gjagjë, që në gjithin e atëherë? Ti pusha! Që thua, more Kosta, valon të huri, zgjoheshin kalamaj, tërbim, more, tërbim! Feri vërtet me një fjallë. Lërë, se pse unë i detruar të flisë atyre si përplasja, zgjoheshin gjitonët poshtë. E mëruan policinë, Nikolaqi brënda për prishet fjetësisë publike. Po ti e paskepsuar keq, mor Nikolaq. Sta që i dhe vuaj me këto shtëpitë, morim, por ngrim që këte dhe zë një shpitje nga lagja aristokratike e qyterit. E pa thash këtu aristokratika, një farë gjëtësie, një farë... Kur të mërë kësta, bia ti e me një sokë, more. Që ishte ajo? Sok! Na të shtinu qatë dhe kokë njëri, po qatë dhe kokë në zogu. Nikolaj, papagall ka që. E po në qopë se ka kafshë o rej më shumë në botë, Kosta janë zojtë. Imagino tani papagallë. Panon të një farë qapukov, po, e kështë parë të udhës të mante në shpi një papagallë, Kosta. Se më një, se drek, se dark, vetëm të fjallë ti në të thoshtë aji. Mirë më gjësë një njësë Nikolaki! Mirë më gjësë, zote Nikolaki! A zgjë tjetër? Absolutisht a zgjë tjetër! Apja dritaren, zgjoshe në orën 7, sa më shikon të mua. Mirë më gjësë, zote Nikolaki! Ishtë të vërdjallë i thosha! Mirë më gjësë, zote Nikolaki! E vrësja për ja. E vrësje, kokë! I dashur Nikolaki! Shka marrë akoma! Mbarua me papagallin, mbarua me pianon, mbarua me pianesin! Urdhërom, more, Kosta radioja, që vlen sa 1000 papagaj! Nikolaki! Nikolaqi, kuaj qëfar bërë në rrë? Isha në komisariat, hollin ti, edhe vërani. Isha atje, ju athash që të gjitha. I dashur Nikolaqi. Ja thej që një për një. I dashur Nikolaqi. Ja thash të. I dashur Nikolaqi. Urdhërome. Ne sot kemi për të bizetuar edhe një problemi te për serios. Serios? Rreth martesës. Pjeshe. Është e shumë e bukur. Shumë e bukur. Ç'do të thosh nikë? Ju i dashur Nikolaj. Po. Në qoftë se një miku juaj, ha? Do të kërkonte mendimin tuaj. Rreth vendimit të ti për të martuar. Unë sinqerisht, Kosta, do interesohesh që ti kje një dhomë me tritare nga tjeli në shvendim. Shvendim, që? Se im shoqës
Kundër martesës. Ose gjithë marturit që i panë hajrin më. Se ti do lej humbur nga martesa jo. Jo, gjitha lungëtorinë në krahët e tua. Keni ankesa nga tetua, xhaxha? Ti pusha! Jo, po shprehni kaq kategori kundër martesës sa që kushdo që do t'u dëgjonte do të mendonte se jeni bashkëshorti më fatkeq në botë. Unë jam shumë dhe lungëtorisë bashkëshortore ti. I dashur Nikolaj, juve e dini se sa ju çmoj. Edhe unë ju çmoj shumë, Kosta. Çmoni Nikolaqin? Edhe Nikolaqin, po dhe juve zonja Urani ju çmoj. Çmoni Urani? Po çu jeni Uranis për ta çmuar? Jo, po të gjem ty. Kaq vjet në qytet edhe nuk e harove dot çatarllëkun tënd. Me zonja nga Parisi. Po s'ash nevoja ti jesh nga Parisi që të dish se si të sillesh. Unë nuk di të sillem? Jo, po unë. Le që të them dhe unë. Zoti Kosta të ka ortak dhe të njeh shumë mirë. Çdo njeri e ka nga një të met zonja Urani, tani të flas. Numëro zoti Kosta. Nevrik, Shergji, Grindavec, Pianec, drushtrëmër nga më të rallët që mund të gjënden. Urani! I fleti? Ullërim ataj! Nuk i flet, bish nuk ja gjej do të anën. Vër i vre po të them. Vjen në drekin grisur, e ullet të tavolin me caturina. Kaq, zoti Kosta! Edhe fillon, gjela e nëzetu, i ftot, mishi i djegur, patatet e paskuqura. Kanë të tjerë të rallët për të folur. Por edhe kur të gjitha janë në regu dhe ku nuk asë një gjë për të thënë, fillon dhe e kërkon. Kërkoj po edhe gjej. Shfar! Qime! Zoti Kosta, vdes të gjej një qime në të Urani! Po gjeti qime, bet njëra këtu, ama po nuk gjeti ca më keq akoma. Ju betojmë, zoti Kosta, se njëherë, pas i kërkoj, e kur nuk gjeti asë një gjë, e pash me sytë e mi, e shkulli një qime nga të vetat dhe hodhi brënda në supë. Vërtet, Nikolaj? Jo, mërë Kosta. Sa për atë e mbaj mund dhe unë, gjaxhi? Edhe ti? Po, po, dhe ti tua po të mos je vërtet, nuk do të merrte guximin tua përsëriste. Nuk do merrte guximin kjo? Po jo, pra jo. Natyrisht. Çfarë s'an kokën me gjithçka ti maj? Apo na hapsh Aleksi? Jo, po më thuaj që ditës. Shumë mirë, nuk di çfarë. Atëherë mos thuaj që di. Kërkon të më pëlsasësh? Të mos pëlsasësh fare kur të thon të vërtetën. Shikoj mund shtat. Më kujton mua një histori që ka ndodhur para një viti pas ka merrë unë një qime në sup. Ka një vit kjo histori dhe ngul këmb, pale. Përderisa të pash. Kafe. Ty. Ku? Ja këtu. Ku? Në këtë tavolinë. Kusho? Uani! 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 Po filloj dhe kjo muzik tani! Uani ato! Atua! Atje! Dure Nikolaj! Po në të gjithot! Në të gjithot imnim! Po dhe këta qëna qënë! Po dhe shqipër të da për sëpë qatë! A të bizedem serioze. Të lutem shumë. Po, do të flasë. Por po të mi api fjallën zonja Urani, se s'do më ndërpes prapë. Ule Urani, a të flasë njëri për parashaj? 15 vjetë martes më rëkosta, 15 vjetë këte histori më bënë. Po unë juaj, ju më po ajo, e pardon e zesa jo, jeshin e une... Shfar kishe veshur, tje pas treke në zyrë? Këtë fustan, gjati! Kënjen. Jo, nuk kënjej. Jo, Nikolaj, se pash dhe unë. Ja, pra, e shko. Je i sigur, Kosta? Jam krejtësish i sigur. Prap, ka ndodhur ndonjë gjë, Nikolaj. Jo, zoti Kosta, jo, jo. Ti jesh i qetë. Kosta, të lutem atë bizetën serioze se... Unë do flasë. Por po të me jepni fjallën, se s'do më ndërpisni prap. Unë për vete, e mbylla gojën. Edhe unë, e mbylla. A pra... I dashur Nikolaj. E dashur Urani. Mersi. E dashur... Po duhet të ketë një, dyja, tre, katër... Ua, po zonja më thot do të të preshë kokën. Po ti këtë do të gjosh zonjën apo mua? U shpaguan ty? Po juve, zotë? U shpaguan nga puna, po ti do qefi? Po zotëria juve, zotë? Po atere, atere! Urdu ti, folti. A shapu i ka prej këndej?
Por sa më porositët rreth personit në fjallë, vete në shtëpi, zoti Nikolaq. Më thotë gruaja, po ullu hamor, flori. Lëre floriri në esencën, dua unë. Arëgjova shumë esencën, zoti Nikolaq. Gjo këtu periklip, po vazhdove prap me esenca, me substanca, të flaka për jashtë. Jo, zoti Nikolaq. Hajde. Ripra në shtëpi. Vrasë mëndjen. Hiq. Thema tere, pa të ngrijem dhe të vete në zyrë. Po që të bëje në zyrë? Mendova se po të vete në zyrë, do të më vinde më mirë në të. Sepse do të kujtoja personin në fjallë, si ecste, si qëndronte, dhe do të më vinde dërmëndje ajo, zoti Nikolaj. Ore, që janë këto gjëra misterioze këtu? Po këta nuk janë në vete. E ve, vajta, në zyrë, shurën. Mirë po, qa? Do të ti, zoti Nikolaj, mua prapë se më kujtoj. A pse mor dreq? Atere, tak, hop! Më ra në mëndje diqka tjetër, zoti Nikolaj. Qfar, personi në fjallë, unë ngrit në një moment prej këtu, dhe vajti aty. Në dyton e lëkurve? Bravo! Edhe, kuriri ishte me të kuqe. Po kur doli jaman, ha? Ishte veshur këtë, zoti Nikolaj! Jeshile! Jeshile! Urani! E kuqe, ha? Nikolaj, të lutem shumë! Merë plashka ti dhe i ke shpja! Së të kuptoj, Gjoqi, përse? Kam ka që vjetje të mbaj këtu në shpinë time si vajzën time. Të kënaqje është si asë një vajzë tjetër. Kurse ti bërth me vetura si... Si? Nuk të lejoj, Gjoqa! Qa? Ure, Nikolaj, qëfar ka ndodhur? Qëfar ka ndodhur? Në qovë se doni të më dëmoni, Gjoqa, më mirë më thoni që ti një qitani, por është më tur për ju që të gjeni ju si vikime të tila të ulta. Nuk është ajo ka kjo? Jo. Pa kujtë është kjo? Enicës. Jo, Uranis. Si u gjithë në zyrën tënde kjo? E soli dje për të ndruar në dyqan. Dyqan ishte mbyllur dhe lanë zyrën time. Dhe ti e vekshe? Jo. Mërë plashet dhe i kërë shpje. I pa e kueli bronë! I pa ndërgjegshëm! Ti përri kliga të vetë i gjithë! Shikon, Kosta, më quajti mua të pa e kujti bruar, mua Nikolaqen, që e mbaj kaq kohë këtu në këtë shtëpi. Ore, Nikolaq, janë të vërtetat të tëra këto? Më kam orek sunë, përse tjetërë, më quajti të pa ndërgjeshëm. Më nga të ruan që në mëngjes me të kuqe me jeshile sa më luet nga trut e kokës. Bo. E shikon? Ndërsa unë sot me ndoje. Qëfar me ndoje? Po, pu. Po. Unë me ndoje të kërkoja për grua, Nikolaj. Kë, uranin? Ketin, morë bërë. Qëtu a Kosta? Sinqerisht, unë këtë përpikje shatë thoshja. Po se kështu, pa pritur, pa kujtuar. Doja dhe unë Nikolaj që të kisha... Qfar? Një shok, një jetër. Vajtët e Dimitraqi? Jam shumë i që përkjëndruar, zotë Nikolaj. Vajtët e Dimitraqi ke daja i ketit po të pjus? Shilë dhruam, vajtë. Dhe? Jam shumë që përqëndruar, zoti Nikolaq. O, zoti madh. Po pse ishë përqëndruar, prap? Përse? Kishte një maqok. Që maqok, more, idiot? Nuk të thash që problemi është shumë urgent? Të ma sjellësh Dimitraqin këtu për shkak të njërës? Si urdhëron, më that. Po tëre? Po jam shumë që përqëndruar, zoti Nikolaq. Për shkak të njërës? Jo. Po të kujtë? Të maqokut. Rigli, e kupton që pajtë e pronë? E kuptoj, zotin Nikolaj. Që shky ma qok që nga doli, more? Ndo një budalalëk do në thua shprap të një? Jo, zotin Nikolaj. Atere! Unë sa po jyra në shtëpini, zotin Dimitraq, shikoj një ma qok. Na! Ka që trash, dobjo tullë, me një sy. Ma qokë? Ma
sa më më ndjeni, mama. Ma qoku? Si urdhëro? Në gjante, babajt tëndë? Mos arrif, shan, zoti Nikolaj. Zoto, zota. Më kishtë ngullur sytë dhe më shikonte. Dhe me vete, unë ku e kam parë? Ku e kam parë? Ku e kam parë, vrisja më ndjenë? Shiko, shiko. E pra në momenti që unë po nërgojësha, shikoj që me qoku më ndikte në një mënyrë. Ua, si ju themë, zotin Nikolaj, në një mënyrë që mua më që përqëndëroj komplet. Të ndikte, më qoku? Mos arrivësha. Perikle, e kupton të që dhe durimi ka një kufi? E kuptoj, zotin Nikolaj. Edhe prap, vazhdon? Dalë pra, të shikoni finalin. Ike unë. Pas me jaj. I këthejme shu. Mosë duke që di, zotin Nikolaj. Ishte gati si kur dënde të më fniste. Edhe nuk të foli? Jo. Që di? E pra. Mos është fjalla për shtaktimin e shpirtra dhe këtu. Bravo! Bravo, zoti Nikolaj! Gjo këtu, Perikle! Po të paralemëroj për e të fundit. Në qovë se të vazhdojsh të shikosh në rrugë kafë si qën, kuaj, mace, dhe ku di unë se qfarë, dhe ti kujtonë se janë babaj ti ndjerë, unë ty do të boj nga puna. Jo, zemë, zoti Nikolaj! Mare, idiot! Kur të thashtë mos të zosh më libra, unë të thashtë mos kapësh libra me duar. Është me rrezik për moshën tënde, Perikli. Do përfundosh në psikiatri. Po mirë, të mbetem dras fare unë. Po më mirë dras, more. Se sa kështu se e ka të ndisur. Mace, që kjo? Kështu më duke. Ishte një ullim. E kështu më duke dhe mur. Berikri, kemi mace këtu? Mace? Po. Jo. Po që ishte kjo? Kjo mja ulli. Maqok! Maqok? Qëto maqok më këtu? Po ju nuk më latë më marrojë sotin një këllaj. Po ishte aji! Po, mërë, ajë budë, ajë do pjotula me një zyrë! Shkrono i me maqokun të sotit! Budala! Mas janë maqokun në zyrë! U budala i tërgjit! Lë, Marullu, kompani, Nikolaci, Petra, Markopoli, të lutem shumë të vish nga mua. Ha? Jo, mos më lutë, nuk mund të them do të në telefon. Jo, të presë. Miru pafshë. Mirëmëngjes, Nikolaj. Mirëmëngjes, Kosta. Që kemi? Hiq, nga ty? Mos kaloj gjikteja ju sot. Nuk ka për të shkelur, më këmbe asaj këtu. E pare punës. Dhe dyta, Kosta, më vjen keqe po ta them, po sildja jote e djeshme. Lërë. Pse shtë bëra, Nikolaj? Pas krave të mi i dashur. Më vjen keqe, mos më thuaj fare këtë. Kosta, hiq ke këtani, më vjen keqe. Për para meje, zonjush këto, zonjush ato, zonjush këto, zonjush ato, kurse pas krave të mi, ha ha ha, hu hu hu, dhe ku diu se çfarë ke bërë. Nikolaj, ju mund të keni një përshtypje për Ketin nga pamja jashme, Keti të krijon përshtypjen sikur është një vajzë shapkëne. Keti është vajzë shumë serioze, Nikolaj. Serioze? Keti është vajzë shumë e mirë. Se gjitha vajzët për para martesës shu janë i dashur. Po sa po hynë mes, kjo uruar, o zotë. Qishte kjo ëngjëll t'i fshite djallin brënda, thua. Mua më duket se ju e teproni pak, Nikolaj. Mundet i dashurim, për Keti nuk është të këpuc për kamën tënde. Do me thënë? Nuk bën për ty, dhe qo mua, tani. E ta marrë me një tjetër? Ora, Nikolaj, unë së të marrë veç fare, sot. Martesa i dashur është një dyqan, këpucësh. Shkon njëri ju për të blerë këpucën që i shkon? Jo, këpucën që i përqen.
Dëgjoni kollaj, nuk mund të ngatrohet. Martesa me dyqanin e këpucëve. Ajo do kapistall, mori dashur, ti jam është në qafë. Ti je qëngjë, more, ti jam manar. Se si jam unë, Nikolaj, që është puna ime? Është punë dhe për mua, zbutem shumë. Se në kam besë, kam përgjësi për ato. Dhe kam dashur dhe dua shumë ketin. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Çdo këto te? Zotin Kosta kërkoj. Me zotin Kosta s'ka asnjë punë. Nikolaj, të lutem. Nuk do të rrimë këtu, xhaxha. Nuk do të bezdiseni më nga unë. Po bezdisem tani. Jeni xhaxha im. Ju respektoj dhe ju çmoj. Por ajo që më bët dje? Ishte pasoja sa që bët ju par dje. Nikolaj, pas atyre i të thash, mendoj se kam të drejtën të bizetoj. Dy minuta me zënjushën. Urdra, thol. Mirë po. Qfa? Preferon mungesën tina? Bravo, Kosta, bravo. Do më thënë duhet bësh mua bete me zënjushën ti dhe ne të lëm pun të zyrës këto. E po, dy minuta vetëm, Nikolaj. I dashurim ora është 11:05, në orën 11:05 mbarojnë spjegimet. Më vjen keq. Sa për ty s'të kam besë më keq xhaxha, merr plaçkat, ik nga shtëpia. Nuk do të rrim më xhaxha. Nuk jam xhaxha yt. Kosta, të lutem, 11:05, në 11:05 mbaron filmi me të gjitha. Ka mbaruar në kohë. Në rregull. Mund të ulem? Ju lutem. Që është gjithë kjo seriozitet, ha? Unë abitem se ku e gjeni këtë humor ju, këti. E kam në natyrë si shduket. Ose vjen turp? Na mbio dhe gjagja i dytë këtu. Ore, Kosta, e di që ke filluar të ngjash shumë në ato lëvizjet e ti, ti, ha? Po ti e di që ke filluar të besh pak e pacip. E përse? Do t'jete lezeqme, ha? Të kesh besuar gjithë ato budalë që fletaj nga goja. Natyrisht që i besoj. Gjynaf, Kosta. Hedhe djalis gjuar. Më zgënjeve. Dëgjoj këtu, Keti. Të lutem lëri këto dhe më thuaj të drejtën çfarë ka ndodhur. Asgjë. Asgjë? Absolutisht asgjë. Xhaxhaj shikon ëndra me syapur si gjithmonë. Për këtë u mundove deri këtu? Këtë doje të më thoshje. Ja tani, Kosta. Mos u bë djali keq. Ama mos u bë një lloj si xhaxhaj dhe ti. Pa i është njëri pa ekuilibër. Fantazon në kokë nga gjërat më të pabesueshme që mund t'i shkojnë në përmendje njerëzit. Ja ti shikon vetë. Kaç kohë të dy që dashurohemi. Ha pra, i shkoj gjë në mendje për lidhjen tonë? Hë? Kjo nuk ka rëndësi. Ka rëndësi, si s'ka rëndësi. Ha mos e po ti shtaqi zgjuar ai sa çna hiqet, diçka do kuptonte, do dyshonte. Ha mos është i keq, Kosta. Është xhelos ai, prandaj bën gjitha. Kjo s'ka të bëj të thash. Të gjitha kanë të bëjnë. Ç'po më ngrën nerva tani? Hë? E përse? Të ngrihen nervat, mor babush? Hë? Mua... Mos më thuaj babush, dëgjove? Por i dashur me ndonë se... Po ti ishin të vërtetat të gjitha ato sa thot ai. Do të merja unë guximin të vija këtu të të kërkoja, të flisja, të bisedoja me ty. Do të isha unë aq e pacip, sa të vija këtu dhe të thoja, se je i vetmi burr që kam njohur, je i vetmi që dashuroj. Di dhe unë që të them. E pra, je budala, Kosta. 11:05. Një minutë, Nikolaj. Shto da jo? Asgjë, do bizetojmë. Po zhërë këtu. Po të thash pra, një sekundë. Po kemi punë, ore. Po ty tani të i pita mari punë sa ju ruar. Po pse ku ti pje pretë kërë punë këtu? Ty jo pa mua. Mirë më në regu, do të vishë ti, a ullu? Jo s'kam puna t'ju, ti kja jojnje. Do iki, qa qa? Do iki, po... Nuk po shikoj unë të levizë është ti. Vetëm kjo, levizë tu. Një minut. Hapa, edhe ti beson fjalbe të një njeri u të til? I besoj. I besoj 99.7% 7%. Tani ç'është e vërteta këti. Mua nuk më ka shkuar në njëherë në përmend që ti këti. Që unë kam bërë bepër kokën tënde. Do më bridhje rrugës me çdo njeri si ndonjë. Po dëgjon tani dhe mua, more Kosta. Nuk dua të dëgjoj asnjë fjalë. Më shkatrove ëndrrën më të bukur. Të tëra mi ke shkatruar.
Ku e dihet ise sa i lumë të ndjesha unë me ato takime tona? Ku ne dilim bashkë ashtu të pafajshëm si qishim? Si dy miqë, po edhe që dashuroheshim. Mendoja unë se pranë meje kisha një vajzë të padalë dhe nuk guxoja të kërkoja të dilim më shpesh bashkë. Mendoja se dhe ajë sa bëje për mua ishte shumë. Ishte shumë për ty, Kosta? Po si, e hënë, e mërkurë, e prëmte, ditë lumëturie, të vetme ditë lumëtur atë jetësime, dhe unë prisja me laktarë të dilim bashkë një gjiro asgjë tjetër. Të betojmë, Kosta, je i pari burë që kam njohur, je i vetmi që të dashurova. Kështu më thoshje. Kjo është e vërtetë. Gjen! Mundet që gjagjaj, Gjen! Leri ato ti, ka pardina të zbuloj. Po kjo ishte një gjere satirike, fatkeqe për mua. Bol, merë plaçkat dhe ikë në shpia. Dëgjoni, Nikolaj. Pse, prap do të dëgjojmë? Po këti imon dhe të rasa thua në adresës saj. Po pse, qëfar prisje ti të thosht ajo? Nuk të lejo gjagja, të thuash ashtu qëfar të vi kotë të përmënd për mua. Jeni gjagja im, ju respektoj, ju qmoj, por këtu bëhet fjalë për lumturin time, për njeri unë që unë dashuroj. Po, nuk pranoj gjërat për gjithshme unë, duat ma thoni qartë edhe sakt, si, ku dhe me cilin person më kini parë. Ta them unë, të kryqëzimin që nërorë, ose më sakt, për qafuar brenda në makinë. Shiko. Je krejtësisht i sigur për të mo, Nikolaj? A lutem shumë, Kosta, prap nga fillimi? E dua, fillë për pe. Po ta them unë, fillë dhe për pe. Shkoja në fabrik me autobuz, pas autobuzit njitet një makinë. Unë edhe sytë shikoj. Brënda zëtërote. Unë? Papa, ti, në kratën dë Markopoli, dora e ti rrëdhë belit tëmë. Rrëdhë belit tim, thotë. Jo në të Uranisë. E pe mirë, mo Nikolaj! Të lutem shumë, Kosta! Unë e kam pesë këpë! Do lija kokën për këto! Po kështu si që shkjo, më në veritet! Ndash besoj dashur, ndash pasë më besa. E pash brënda në makinë me Markopolin. Nuk njo kjeri me këte emërun. Nuk nje? Jo, as kam njohë, as më kam prezentuar, dhe as i fityr nuk njo kjeri me këte emër. Bëj be. Për nderin tim. Be tjetër. Nikolaj, u betua nje. Keno një beqë, zëvënd? Uuuu, zoti math! Do të më detyroni që të bëj be për gjën më të shtrenjtë që kam në botë. Urdhëro! Për kokën tënde, Gjagja! U të mori, djalli, të mori! Mirë dita! Erdi betimi! Zoti Petro, keni dëshirë t'ju prezentoj me mbesën time? Me zonjushën këti, pa? Do me thënë një fni? E tani, Kosta, jatë sa probleme kësë... Ajo betohet se asë i fytyrë nuk unje. Pra ndaj më thyrë, zoti Nikolaqë. Për zotin, mos me ndoni gjërat liga. Zonjusha, mbesa juaj, t'kuptojemi. Për arsye që mere kolaj me mënë, zoti Nikolaqë, po ja si ta themi, e mbajti të fshet lidhjen tonë. E ka... Vazhdo ti, zotë Kosta! Zotë Nikolaqë, mos më fjeni, unë nuk jam do një aventurier. Ju e dini, unë kam qëllime shumë serioze, karshim besësuar. Asë që e vënë dyshim. Zonjë Shketi, unë e kuptoj si që ndronë puna, po ju lutem ruen jeftotësin, sepse unë do të kryej detyrën time ashtu si që më takon. Zotë Nikolaqë, kam derin të kërkoj dorën e mbesësuaj. Moj Keti, që janë dhe të rakdo? O Zot! Zonjë Shketi, hiqë mos u bëni merak, e marru përsi për të përgjëjsin. Zotë Nikolaqë, unë e Keti kemi lidhje dashurore. Po, dhe jam i predispozuar që qdo gabimi bërë do me thënë të ndreqet, do me thënë qdo gabimi bërë do me thënë të korigjohet. Se ju dhe keni hyrë dhe në gjitha që nuk korigjohen, që nuk ndreqen? Jo, më vje Keti, ju më keti kuptuat mua, se ki, jo. Pra Keti nuk po fletë, do me thënë kishtet të drejt gjagjaj. Po si ishtë puna ju lutim, e? Ndodhëm i ki dashur që zonju Shketi kishte lidhje dhe me ju. Pse kishte edhe me ty? Po kështu duket. Protesto tani, virgjëresh e pafajshme. Zot, nuk munde më. Zonju Shketi, po më qodisni. Dale ku je koma. Pushoni, lutem, lermëni, nuk duroj dot më. Të pushoj? Më thoni zonju që të pushoj në momenti solem, që unë vi këtu ka një gëzuar dhe të gjoj gjërat të mërshme? Po, kur unë vi me mendimi se jam gati të krye misionin tim, ka shi jush dhe ka shi të ndërhuar i gjagjaj tuaj. Po, unë dodhin për balë një shkinjimi. Të me thënë shtire si zonjush, ku më premtoni të mua tashurit pa fundme. Ku më thoshi se ini vetë me burë që kam një unë jetë. Ku më thoshi e babushim.
Të thoshte edhe ty, babush? Pse të thoshte edhe ty? Mua nuk më thoshte kjo. Zoti Petro, mjaftë. Mjaftë? Guxoni të më thoni mjaftë, zonjush. Në këtë moment, solem... Të lutem, Petraq. Të lutem, lere këtë mua, bet. Po si ta lë, Kostaj? Po si ta lë, miku im? Kur e lose rolin aq bukur dhe nuk më linte ta prekja as me dorë. Po. Vite takime tona me imi për këdhenje, me imi buskeshje, po. Tërhen javë, të shtunë të ejtë edhe të martë. Me mua të hëmë, të mërkurë, të prëmte. Të tjelem bënde pushim kjo. Bravo, bravo, Bes. Na e zbarë dhe faqen. Zotë, zotë. Ta me thonë, zotë. Mosat me shiroj që më trahtove në mënyrë kajtë ndyrë. Të trahtova? Po. E përdor të shpreje, si kur tjetë fjalla për gruan, apo për të dashurën tënde. Po në fund fundit, nuk më thoni qëfar kishim në së bashku, ha? Ua? Qëfar kishim? Se më qëfar... Më flisni me atë gjuhë, si kur keni të bëni me ndonjë vajzë të keqe, me ndonjë të rrugve. Moj Keti, na pyetet qëfar kishim? Po ju pyes. Nuk më thoni? Po mirë, zonjush, qëfar tjetër kërkojë të kishim një, jo sa ti mos dojë që të bënim gjë dhe... Ju lutem, zonjush, më thoni këtu në sy të gjithve, deri në çpik, arrinin marrëdhënien tonë. A, jo! Nuk besoj të kesh patur psindim, besa ime, që unë të dëgjoj këtu holësira rreth marrëdhënieve të tua me dy zotëritë, veç e veç. Ju lutem, gjaxhi, një minutë veç. As një sekundë. Gjaxhi, ju tani do të mendoni për mua se... Nuk kam çfarë të mendoj unë, ik nga shtëpia. O zotë ima, kush e di se çfarë do të mendojnë tani njerëzit për mua? Edhe kanë të drejtë të thonë çfarë të duan. Po isha kaq e vetme në këtë botë. E di, bëja budallallëqe. Po, nga mendje lehtësia e bëja. Ju lutem të më besoni. Nuk jam ndonjë vajzë e keqe. Ma falni, ju lutem. Ma falni këtë mendje lehtësi. Shta malë njeve. Po më nësoj Uranis, nuk jeti? Zotrinjë babushur, për ju të dy, më vjen shumë keqë. Për ju siguroj sinqerisht se më vjen edhe turp. Qëto themon? A një ngushëlloni veten me njeri tjetërin, pse kemi punë. Ku e njohë? Në një kafe. Ka kohë? Ka një 2-3 muaj kështu. Po ti? Këtu. Ka kohë? Ohu! Që kemi këtë 2 djetë? A të them dhe unë. A shëndet, Kostaj. Shëndet, Petrov. Me leje, Kostaj? Ju lutem. Dua të di. Të ka pyetur ndo njëhera jo për mua ty, a? Jo. Kur, pa me do? Kur? Po për mua? Jo. Asë njëherë? Mistresja. E, mistresja të uaj. A i shëndet, Kostaj. Shëndet, Petro. Petro. Urdo. Ti u bëja dhe unë një pyetje? Po si, urdo, bëni. Ju e që parë thatë se këti s'ju linte as me dorë që ta preknit. Pse t'ju të linte? Po përgjigju njëherë ti. Nuk më linte. Fjalënderi, ty të linte. Jo. Fjalë burrash. Burrash. Qënë kemi qëtë dy idiot. A të them dhe unë. A i shëndet, Kostaj. Shëndet, Petro. Më falni. Më falni, dashë, Kostaj. Po në bazë të cilës logik që kemi qëtë dy idiot. Mos valë shërë e parë që një vajzë tjetë pakës qapkane, pakës mos kokqarëse. Po të ketë një kosisht 2000. Ama pa i lejuar as njerit as tjetër veprime, që ne mund të cilësojmë si vajzë pa moral. Do me thënë? Por vla, e ke marrë ndonjëherë në dhomë ti? Jo. Asun. Fusan këpu të qarape i bleve ndonjëherë ti? Jo. Asun. E ke pas dashnore? Jo. Asun. Atëre i dashu Kostaj, unë nuk shikoj se që ndryshim mund këtë këtë ti në ndoj vajzë tjetër.
A mos val, kur ke ndërmend të martohesh ti kostaq me ndonjë vajzë, me ndonë se je i vetmi maskull që e njohur me ta. Natyrisht jo. E para jaksë. Pra? Djo, kostaq. Konceptet e mia për jetën bashkëtorë, si të thuash, i ka përcejnë disi ku fejnë të mentalitetit Balkanas. Ore vla, ka që një ashtë të titi? Jo. Vajte e Francë? Jo. Gjermani? As. Aj, dashë kostaq. Unë kam jetuar goxha jashtetit. Unë studiova shkencat ekonomike 3 vjet në Paris, i dashur, dhe 2 vjet në Berlin, si janë pak. Po mi çdo të thuash ti me këto studimet jashtetit? Po unë duhet të them, i dashur Kostaq, se Europa, këto probleme, si të thuash, i shikon krejt ndryshe nga ne. Dhe, mos ma merë për mundje matë si, i dashur, por unë jam pakës europian. Jo, ju jeni shumë, bile? Kostaq i dashur, personalisht, unë jam i dashuruar me ketin. Dhe gjatë se kohë e mua më dha mundësia të këta njo, por dhe ta qmoj këtë femër. Për fundimi? Kostaq, keti është një vajzë me mentalitetit të thella europian. Po, po, mua më përqen shumë ajo vajzë. Do me thënë të përqen? Jashtë zakonisht. Po mi që këndër më të bësh? Unë do martohem e të Kostaq. Me gjithë këto... Pavarësisht, Kostaq, pavarësisht i dashë. Karakter gazmor këti, edhe unë fillim u të regova të mamë si një Balkana si pak dhëndur me të. Por unë në esencë jam europian, Kostaq i dashë. Pra ndaj unë do të bëjtë tyrën, kuptohemi. Ta bësh? Ti nuk e nëjë problem. Jo, nuk kam nëjë problem. Jo se mos e do gjithë ti ketin. Jo, nuk e dua. Atyre Kostaq i dashur, si shoku, unë ndërgjegjen e kam të pasër, apo jo, ha? Bas kësaj, unë disponoj të gjitha mjetet për t'i sigurua ketit një jetë luksozi. Familja ime është një kryevepër. Lidhjet tona me qarqet më intelektualet Greqisë. Dhe me gjitha, unë kam në dorë një studim. Po, po, Kostaq, mbi ekonominë e tregut në kohën e Perikliut. Sa mirë do bie t'ja lexoje këtë studimin? E përse? Po mbase të çmon sa më shumë. Sa për këtë nuk kam të them, Kostaq. Mua më qmon shumë këti. Jo, unë e dje, kam të verifikuar këtë. Por ajo që ka dua të them, Kostaq, është se mua njëtë mungon të diqka e voglë, një nuancë e bukur, si thuash një lullë e freskët, pra një grua e bukua, si që më the për jakaj. Ta një e gjete? Kretësisht. Zotin Nikovaq. Urdhëro. Kam derin të kërkoj sërish dorën e mesësuaj. Prapë? Du të mërë për gruan. Seriosisht? Seriosisht e ka. E po një minut të marë pa klinikën psikiatrike e pavionin. Zotë Nikolaj, me vjen shumë keqë, unë nuk pëtale. Po dhe unë s'pëtale, më. Marë zjak shumë vjen. Të kapë mua t'i kurri. Zotë Nikolaj, po ju a the me toni më zyrtar, me toni më serios. Unë kërkoj dorën e ketit. Ti s'po e kërkon? Ja. Qudi sa atje... Zoti Nikolaq, unë jam në pritjet për Jesuaj se aji nuk do të. Mare trap. Udru? Mare idiot. Zoti Nikolaq... Por po i tatja shtetit... Mos më fjeni, rrëtim shumë. Po ik të mërë. Mos më fjeni. Ik mërë. Unë jam intelektual. Deli mërë. Unë jam evropian. Deli për jashtë nga shpia. Kemi këtë dy idiot. Qpati këja? Dire mund që pati? Luajt i këshu në të mire sipër? Edhe mundet. Ti si dukesh? Kush? Mëndja, mal? Lav di zotit. Për që ti mërë goqa djallë, mërë kosta, mërë. Për ku i qonë parat zotit e këta njerës, mërë. Dëmë parat e shkreta. Kërkon besën time. Si mund t'ja jepja unë? Si do i dalë për para babajt të ti? Zoti Nikolaq! Shkem! Zoti Nikolaq! Amani! Zoti Nikolaq! Jam shumë i shpërqendruar, Zoti Nikolaq! I shpërqendruar prap? O përse? O besa juaj! Si te? Te doj! Qfar? Ti jam fund! Qfar? Jetës! Zot, o zot! Qe kjo lahtar, gjemë zolemon? U kur zi? U odhë për para një makini, te rruga universitetit. O vazhdo, ka thonë! Për pak,
sa nuk e shtipi. Oh, çfarë ke gjë që më gjeti mua? Si e mora me qarë vajzën e shkret? Pësoj gjë? Po jam shumë i qëpërqëndruar, zoti Nikolaq. Po vazhdo, braforë, pësoj apo s'pësoj gjë? A, bravo shoferit! Frenoj! Po sikur mos frenon dhe shoferi, fssst! Po e qonë? Në komisariat? Në komisariat? Surdhëm! Se qonë në komisariat? Bash me shoferi! Dhe shoferi? Surdhëm! Po ti dhe gjë s'pësoj gjë? Jo! Shiko për t'li, mos më fshenon gjë? Jo! Po vazhdo, braforë! Po folë mërë djallë! Po më dinë juve këtë flasunë! Ua, vërë njeri këtej, e gërë tjetëri andej, e po, mandi eshte, i e ku substanca dhe... Forë! E qua në polici për të skjaruar, unë isha atje dhe vajta, atje në polici u tha se, dy pika. U hodhë vetë për para maqinës, ka që donë të t'jip të fund jetës. Po tani eshte më mirë? Më mirë. Mirë fare? Qeshte? Qante? Qalonde? Ku e quan? O dio, ku e quan? Po, more një makin, një taksi e pagoj dhe vajti tek dajku e sajte doktori. Qo? Të shkosh këtë dajua, të ma sjellë shketin me një herë këto. Surdhëm. Ora është 11:05, në orën 11:10 jesh këto. Surdhëm. Ik, miru pafshim. Më falni, të kaloj, zoti Kosta. Shpejt! Pafshim. Qare kjetje që na kjeti. Shqyu që nuk pësoj gjë. Pa sikur të pësonte. Sikur të pësonte? Sikur të pësonte. Sikur të pësonte? Si o vendova unë kështu? Kosta, të lutem shumë të më thuash. Ka që keq jam bërë unë? Të lutem. Jo, Nikolaq. Jo se... Të gjithë më thonë, jo i lajthitur, jo i qumë, jo i tru i shtramur. Pa sinqerisht, kur i pej vetës një ekspertizë në thelësi, shikoj se... Nuk jam dhe ka që keq se shtuke, Mar Kosta. Vërtet. Vërtet jo, unë dhe për tas në njërë. Bërtas, po, bërtas! Po ma, kam në drejt ku të bërtas, apo jo? Të drejt ke pasur gjithmoni, kullaj. A me gjitha të më dhimbet ajo keti. Në këti për kur i vdiq babaj, e mora këtu në shpi. Ishte një vajzë, dhe vogë. Tani u bë, u për goqa vajzës. Të lutem, Nikolaj, shkeri këto. Kosta, edhe tu t'kam bërtitur në njerë. Nuk ka problem, mua më bërtit së erë, duash. Marë për Petron, si ofendova unë. A mos e ati mirja bërë ati? Të lutëm shumë sa ishme sjellje evropiane? Të lutëm shumë! Që mërë vjen tjetëri më kërkon dorë në ketit, dhe unë i them, ikë kërë shpia? Jo, Kosta, kjo nuk më falet, mua. Nuk më lejohet! Jo! Petron, Markopoli! Jam Nikolaq. Petro, po... Në gjakë dhe si për mërë, Petro, të lutem, po qdo njeri? Petro, hajde. Për ketin! Mos! Qëpar pate ti? Po ketin! E dua unë! Mirë mërëma, zotë Nikolaj. Do më fali se unë vonova pak, eh? Jo. Ujë. Jam shumë i gëzuar mbas telefonatës suaj drekë, zotë Nikolaj. Sa po isha kthyer në zyrë, më prisa një profesor, një miku tim i Oxfordit. Më pak ajtë gëzuar dhe më tha, ore Petro, si shumë i gëzuar jam ordiat. Unë, zotë Nikolaj, ja dhash në ajmin e gëzuar, eftëva dhe ndasa. Po si eftëva? Unë zitove, Petro. Urdu? Unë zitove. Ju po si shpë. Lere bëj naftën. Jo se, ju sho dhe pak si të mërzitur. Ka ndodhur një kafsh? Pse, vetëm i mërzitur duke mu? Zotë Nikolaj, më vje ke ju, po më shqetsoni sot si shpun, ha?
Por e ti erdhe për ketin? Si u rrë, zotë Nikolaj, më thënë telefon, mora taksin, fët erdhe. Mirë po në kohën që të thashëm ty për ketin, pa? Nuk e dija të keqen që na kishtë ndodhur. Por dhe? Petro, Petro... Me merë pa këmbë... Si? Me një. Si, me një? Me vetë me. Që janë këto i thoni, zotin? Shtë të them, shtë të them. Shkon njeri ju në rrugë për mrekullim e të këmbë, befas, mbetet me një. U, do me thërë këti pësoj, u pësoj e cipet, o zot, o zot, o zot, mos më thoni, mos më thoni. Po të thash, vajti këmbë tani. Po kur mora ma, sot, po kur mora ma. Te rruga universitet. O zot, që më gjeti, që më gjeti. Si kur të dhja, mas të i gëzimi, unë të dhegjoja një qka të mërshme. Po, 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 që më gjeti. Qëfar të ka gjetur ty, ty këmbë të dyja në regulli, ke qketi? Zotë Nikolaj, kush këti unë duhet asho? Jo, nuk mund t'ashosh. Po pëse? Si, me një këmbë? Më vjen shumë keq, ju di që kam fshini mua, po si? Naturisht, Petro. Edhe të fshe. Sepse kështu si bën ti? Si mund t'i themu? Të gjitha. Do me thë këti, ka thyrë, ka thyrë dhe dorë. O, zotë, po s'ma thyrë. O, zotë, që kjo e keq. O, zotë, që kjo e keq. Lere, lere. O, zotë. Na e lasa kate, vajzën ajo veture malkuar. Po që bën këshu, ti do gjesh gushëllim. Kur? Si kur, kur? Dyl në rrug të madhe, Petro, do shikosh shplot gra dhe vajza me këmë dhe me duar. Qketim? Pse më flisë këshu, zotin Nikola? Si të flasëm? Ju i njeri pandinja. Petro? Po, po, kanë drejt njëzit që thonë, ju i një qingur, ju i një pandinja, ju s'kin ndjeje njëzore. Ta lutem shumë, nuk mjë asojnë halët që më ka gjetur, po shmë në dhe si tani. Zotin Nikola, më falë. Unë nuk di se që bëjë. Unë nuk di se që dhe. Kus këti? Unë duhet asho. Me një këm? Me një këm. Me një dorë? Me një dorë, po si? Pasy? Pasy! Pasy! Unë zoti Nikolaj, syte këti të mrekullushe. Më thoni të pak të syte, ka? I kishte. Të me thënë, këti ish verbuar. Plotësishte. O, fatra një. O, fatra një. Do me thënë, asgjë nuk i mbeti vajzës. Jo, jo, i kanë ngelur sa gjëra, Petro. Në qofë se t'ingull këmë për ta marrë me ato që i kanë ngelur. Unë i dhash fjallë në nderit, burit duhet jetë burë, a? O, të lutem shumë. O, dhe grua ja duhet jetë grua? Dhe mesa ime si që shka të ndisur nuk është asë burë asë grua? Që do t'jetë? Po, me mdoni që farë fatë keqësi. Po, si nuk ndodhë njëri aty e ta një mund e vajzën që Po më ftova dhe profesori e ndasë. Aj, profesori, aty është puna. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Kosta. Petro, po qanë? Po qanë, Petrua. Lere. Iku. E humë. Ka? Këti. Si? Me një ka. Qfar? Me një dojë. Këti? Pasu. Qëtu, amor, Birozer? Kështu gjesh grua fatinit, e shtypi i makinë. Po ne perikriu në drekë, në tha se nuk pësoj një. Në gënjeu. Sa ju ishte mirë. Në gënjeu. Gënjeu, maska, në gënjeu. Jetë mizerje. A, shketa vajzë. E gjora vajzë, oj. Po mirë kusht, ali? Në klinik. Kosta, Petro! Tani!
Zoti, Petro! Urdo! Do falenderoj shumë? Ska përse, ska përse! Për besnikrinë e ndjenjave të tua! Por? Urdo! Unë dashëroj Kostën! Po, dhe do të martohem me të! Ashtu? Au revoir, mademoiselle ke ty! Adio, Kostaq! Haj shëndet, Petro! Kënë kemi këtë dy idiotë, ha? Njëri, jo dhe aq! Kurse sa për ju, zoti Nikolaq, nuk kam për t'ua falë. Mua më propozojnë femra me mira dhe rdushka, jo më një. Të janë veprime fshatareske, unë jam Europian. U dhe mbar, zoti Europian. Kam derin të shpalë të jesën e mbesësime të dashur Keti, me kolegun tim të dashur Kosta. Në krevat! Tani më duket se çdo gjë në rregull. Me urr, me uanin. Në rregull. Okej. Okay. Me ketin. Në rregull. Periklion. Do ta të bëj. Unë me se do merrem. Pësë do merëm unë? Stadula! Uani! Uani! Stadula! Uani!